Problemi ish marrë nga libri Matematika 9 i shpisbotues e Peggy me autor Edmond Lullia dhe Neritan Bavamusta. Përmbajtja e këtij problemi lidhet me atë që është dhënë një trekëndësh dybrinjeshëm ABC, tek i cili është brenda shkruar një rreth. Duke e parë AC-n si një tangjente ndaj këtij rrethi, kemi një piktakim midis kësaj tangjente dhe rrethit që po e shënojmë me shkronjën P dhe sipas problemit, kjo piktakimi e ndan brinjen AC të trekëndshit në dy segmente, që në rastin ton janë segmenti PC dhe segmenti PA, të cilët kanë gjatësitë përkatësisht 3 cm dhe 4 cm. Në këto kushte kërkohet të zbulojmë gjatësinë e perimetrit të këtij trekëndshi. Për gjetur perimetrin duhet të njohim gjatësitë e brinjve të trekëndshit dhe nga figura është e qartë që brinja AC ka gjatësinë 7 cm. Dhe me qenë se kemi një trekëndësh dybrinjeshëm, të njëjtën gjatësi do të ketë edhe brinja tjetër anësore e këtij trekëndësh, që është AB-ja. Pra mund të shkruanim edhe për AB-n që është 7 cm. Duhet të gjejmë gjatësinë e bazës të këtij trekëndëshi, BC, dhe më pas do të kishim mundësinë të përcaktonim perimetrin e këtij trekëndëshi, saktë gjatësinë e perimetrit. Për të gjetur gjatësinë e brinjës së tretë të këtij trekëndëshi të BC-s, do të ndihmohemi nga një teorem e cila flet për dy tangjente që ndërtohen nga një pikë jashtë një rrethi mbi një rreth. Kur nga një pikë jashtë rrethit, jashtë një rrethi ndërtohem dy tangjente ndaj një rrethi, atëherë segmentet që krijohen nga pika ku hiqen tangjentet dhe nga piktakimi i këtyre tangjenteve me rrethin kanë gjatësi të barabartë. Pra, segmentet e selektuara me ngjyrë të verdhë në këtë figurë kanë të njëjtën gjatësi. Këtë situatë do ta shikojmë edhe tek figura e ushtrimit ton dhe do të na ndihmojë për të gjetur gjatësinë e brinjës BC. Atëherë fillimisht po emërtojmë piktakimin e brinjës AB me rrethin me shkronjën K dhe më tej piktakimin e brinjës BC me rrethin po emërtojmë me shkronjën L. Duke e parë kulmin C të trekëndshit si një pikë jashtë rrethit prej cilës ndërtohen dy tangjente ndaj këtij rrethi, do të thoshim se segmenti CP ka të njëjtin gjatësi me segmentin CL, sipas teoremës për të cilën folëm pak më parë. Pra konkretisht gjatësia e CL-s do të jetë 3 cm. Mëtej, shikojmë kulminat të trekëndshit si një pikë jashtë rrethit prej së cilës janë ndërtuar dy tangjente. Dhe në këtë rast, do të thoshim që gjatësia e segmentit AP do të ishte e barabartë me gjatësinë e segmentit AK. Pra, gjatësia e segmentit AK mbetet të jetë 4 cm. Me qenë se brinja AB e trekëndshit ishte 7 cm, duke hequr prej kësaj gjatësie, gjatësinë e segmentit AK, do të marrim gjatësinë e segmentit BK. Pra, kjo gjatësi në rastin ton është 3 cm. Në vazhdim shikojmë kulmin B të trekëndshit si një pikë jashtë rrethit prej së cilës janë ndërtuar dy tangjente. Në këtë rast, gjatësia e segmentit BK është e barabartë me gjatësinë e segmentit BL. Pra, gjatësia e segmentit BL është 3 cm. Kështu ne mund të përcaktojmë gjatësinë e bazës BC të trekëndshit tonë, e cila gjendet nga shuma e gjatësisë së segmentit BL me gjatësinë e segmentit LC. Pra, BC-ja është 6 cm dhe me qenë se njohim gjatësitë e të tre brinjve të trekëndshit, tani mund të përcaktojmë dhe gjatësinë e perimetrit të këtij trekëndshi, që do të ishte 20 cm. Kështu i kemi dhënë dhe përgjigje kërkesës së këtij problemi.